20 e 4 orëve të fundit, sulmet ajrore izraelite vranë 26 persona në rripin e Gazës, përfshirë 11 në një kafeteri të improvizuar në tash të quajtur në zonë humanitare, si pas mjekve palestinez. Në të njëjtën kohë, aeroplanet izraelit bombarduan periferitë e Beirutit dhe vendet të tjera duke shkaktuar vdekjen e 33 personave. Në mesin e viktimave në Gazë dhe Liban, kishte gra dhe fëmi, si pas punonjësve shëndetësor. Raketat u hodhën edhe në drejtim të Izraelit nga Libani, duke vrarë dy persona në një depo ndërtimesh në veri të Izraelit. Një droni Hezbollahut po ashtu goditi një kopsht fëmijësh në Haifa, për fëmijët ishin brenda vend strehimit nga bombat. Sulmet ndodhen vetëm pak orë pasi presidenti i Izraelit Isaac Herzog takoi presidentin amerikan Joe Biden në shtëpinë e bardhë, dhe ndërkohë që presidenti i zgjedhur amerikan Donald Trump ka zhvilluar biseda të shpeshta telefonike me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu gjatë kësaj jave. Për kushtimi im për Izraelin është i çelikt. Kemi një miqësi të thellë dhe dua t'ju falenderoj që jeni këtu. Presidenti Herzog, një figurë ceremoniale në Izrael, akuzoi Iranin për konfliktet në Lindjen e Mesme. Fillimisht duhet t'i kthejmë pengjet në shtëpi. Gjithçka fillon në Teheran, aty është perandoria e ligësisë. Teherani dhe grupet e lidhura me të po bëjnë çdo gjë në fuqinë e tyre për të minuar stabilitetin, sigurinë dhe paqen, duke bërë thirrje për shkatrimin e shtetit të Izraelit dhe duke synuar prodhimin e armëve bërthamore. And seeking nuclear weapons. Më pas, presidenti Herzog tha se diskutimet e tij me presidentin Biden ishin të hapura dhe të sinqerta. Një ditë më herët, ai përgëzoi presidentin e zgjedhur Trump, duke quajtur atë kampion të paqes dhe mik të madh të Izraelit në një tubim të organizatave hebre në Washington. Të martën, Departamenti Amerikan i Shtetit tha se Izraeli ka bërë përparim në lejimin e futjes së ndihmës humanitare në Gazë, dhe se Washingtoni do të heqë dorë nga kërcimi për t'ja kufizuar ndihmën ushtarake. Sekretari Amerikan i Shtetit, Antony Blinken, tha të mërkurën gjatë vizitës në selinë e NATO-s në Bruxelles se ka ardhur koha t'i jepet fund luftës në Gazë. Short of ending the war, which we believe... Veçdhënies fund luftës që ne besojmë se ka ardhur koha, duhet po ashtu të shohim që veprimet humanitare zbatohen plotësisht në vazhdimësi. Duhet të ketë pauza më të gjata humanitare. Izraeli duhet të përmbush përgjithësit që i takojnë. Do të përcjellim këtë çështje çdo ditë. Organizatat e ndihmave humanitare thonë se situata në Gazë është shumë e rëndë. Studiuesi Rafael Cohen nga korporata RAND, i cili sapo është kthyer nga kufiri që ndan Izraelin me Gazën, i tha zërit të Amerikës se tërë situata mund të ndryshojë në momentin kur zoti Trump fillon mandatin. Trumpi e ka bërë të qartë sa i dëshiron që kjo luftë të përfundoj para saj të filloj mandatin. Ky pretendohet të jetë mesazhi që ai komunikoi kryeministrit Netanyahu. Në të njëjtën kohë, presidenti Trump, më shumë se presidenti Biden, është më i prirë të ndjekë një kurs më agresiv në veçanti me Iranin. Rreth 23.000 palestinez janë vrarë gjatë luftës në Gazë, sipas autoriteteve palestineze, të cilat nuk bëjnë dallimin ndërmjet civilëve dhe militantëve, por që thonë se mbi gjysma të vdekurve janë gra dhe fëmijë.